Penaliteti i tretë është që tashmë u bën dy parti. U bën dy parti dhe zoti Berisha është protagonisti kryesor, është shkaku apo është pasojë se cili leta gjykoj si doj, por është protagonisti kryesor në ndarjen e Partisë Demokratike. Dhe nëse ka një fitus të madh në këto zgjedhje të datës 6, është zoti Berisha i cili fitoi një gjë që e ndau Partinë Demokratike. E ndau në dy pjesë. Dhe fitoi atë që ati duhej shumë për t'ia dëshmuar amerikanëve që unë jam fuqi. Këtë realizoi. Dhe për këtë unë i shpreh gjithë respektin tim për energjinë dhe për kalkulimin politik, ligjërimin politik që bëri për ta realizuar. Por ama ti nuk ndeshëm i pandeshëm dakord, jo dakord, sidomos dhe për dhunën që inspiroi datën 8 e tjerë. Ato janë pastaj firot dhe kostot që mban përballë dhe elektoratit. Dhe kjo bëri sipas mendimit tim, edhe fraze fundit është që elektorati në shumicë të qëndronte në shtëpi, sfidanti ishte zoti Berisha, nuk ishte zoti Basha në këto zgjedhje, midis të dyve, se kemi edhe palën tjetër që ishin në zgjedhje. Por ata nuk e pranuan këtë sfidant, e votuan për mendimin tim vetëm militantët dhe mbështesit i thtarët, qofshin këta antarët Partisë Demokratike të LSI-s, por edhe votues të djathtë, se jo të gjitha janë antarët partisë ata, dhe votues të djathtë, brenda 30% të pjesëmarrjes. Pra, siguruan bashkë me LSI-n 30% brenda 30% të pjesëmarrjes. Pra, 70% e qytetarëve shqiptarë e refuzuan. Do të thotë që teza që për cilën kemi rënë gjithë dakord tek fundi dhe ata që janë racional, por nga ana e foltores, është që zoti Berisha i vetëm nuk e sjell dot PD në pushtet. U vërtetua që zoti Berisha plus zoti Basha e pranoi sot dhe zoti Berisha në konferencë shtypi që bëjmë 40% e nuk bëjmë dot. Dhe jemi 15% këtë nuk e tha zoti Berisha sot. 15% poshtë nivelit të datës 25 prill. Ne si koalicion, fut dhe lësim brënda, jemi 15%. Me këto vota, me këtë numër pjesëmarrje, në këto qarqe.